Dëmet që shkaktoi tërmeti nga ana tjetër ishin të konsiderueshme. Çdo vend, qofshin ato shumë më të zhvilluara dhe të pasura, po qofshin ato vende me një ekonomi më modeste si Shqipëria, kanë vështirësi në përballimin të vetëm të dëmeve që lënë pas ngjarje të kësaj natyre. Të gjithë e dim që vështirësitë e vërteta në raste fatkeqësisht natyrore fillojnë pas mbarimit të emergjencës, kur lind nevoja për të rikuperuar atë çfarë kemi humbur apo atë çfarë është shkatruar. Prandaj jam shumë mirënjohëse mekanizmit evropian mbrojtjes civile për gjithë ndihmën dhe mbështetjen. E vlerësoj akoma më shumë këtë mbështetje për faktin që Shqipëria sot nuk është e antarësuar në mekanizmin e mbrojtjes civile europiane, e megjithatë jemi dëshmitar të një shfaqje kaq të bukur dhe domethënëse solidariteti. Me kënaqësi që Shqipëria në fazat e para ka bërë në fakt një vlerësim shumë të hollësishëm e të mirë të nevojave dhe të dëmëve në mënyrë që të jepet përgjigja dhe reagimi i duhur jo vetëm në mënyrë të shpejt, por pikrisht me ato gjëra që duhen, me asistencën e duhur. Pra, asistenca që po vjen dhe ka arritur tashmë në Shqipëri, për shembull sot, po vinë për shembull paketa nga Kroacia, ndërkohë që në javën e ardhshme ne do të shikojmë edhe paketa të tjera, por edhe që do të shpërndahen qytetarëve të cilët kanë nevojë për to dhe janë prekur pra nga tërmetet.